ka mision akonomin në lidhje të drejtë për drejtë. Siona, atëherë cilat ishin vendimet e seancës? Di që seanca radhës është në 15 qershor. Çfarë u vendos shkurtimisht dhe me çfarë argumenti? Po, seanca ardhshme thelbësore, po, seanca e ardhshme u shtypur në 15 qershor, kjo për shkak se gjykata sot me vendim të ndërmjetëm lejoi që disa dokumente që kërkoheshin nga ana e presidencës, një listë gjatë me dokumente, të mund të sillen nga Këshilli i Ministrave nëse ajo i ka. Pra, me pak fjalë, deri në 8 qershor, gjykata kushtetuese i tha qeverisë, bashkisë dhe institucionet tjera në varësi të tyre që nëse kanë ndonjë prej dokumenteve që kërkon presidenca, ti sillin deri në 8 qershor. Dhe pale të njëjme të dokumente dhe të mund të japin interpretime deri në 10 qershor, ndërkohë që gjykata do të jetë sërish të mbledhur në një seancë plenare në 15 qershor për të shqyrtuar këtë lloj hapit të dytë të plotësuar me dokumente shtesë, gjithmonë nëse qeveria do të sjellë apo jo të tjela element shtes. Mire, Siona, të falenderoj, se shoqja aty po bëjmë foto, po bro rritet, kështu që t'i lëm në atë pjesë të entuziasmit antarët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, dhe të shkojmë për fundimin, natyrisht se çfarë do të vendosë gjykata kushtetuese, e cila duhet thënë se dëshmitarët e kërkuar nuk janë pranuar të paraqiten në këtë proces. Kjo sa i takon edhe çështjes gjyqësore që tashmë shqyrtohet në gjykatën kushtetuese, çështja e teatrit kombëtar, shumja e teatrit kombëtar, kallëzimi bërë nga Presidenti i Republikës Ilir Meta. Ndalemi një hapësirë publicitare, jemi sërish bashkë.